Në ditën e 9 të izolimit në shtëpi, lideri opozitës Sali Berisha deklaroi se zgjedhje me Edi Rama në kryet e qeverisë nuk mund të ketë. Duke folur para demokratëve nga dritarja e shtëpisë së tij, 15 muaj para zgjedhjeve parlamentare, Berisha theksoi se opozita nuk do të lejojë vjedhjen e votës nga qeveria. Ai që mendon të shkojë përgjumur me Edi Ramën në zgjedhje, ai de facto firmos vjedhjen e tij të radhës. Ndaj dhe çdo orë, çdo ditë që kemi, të bëjmë gjithçka për mobilizimin ton, të bëjmë gjithçka për angazhimin ton në mosbindje civile, në betejë pa kthim, për të përmbysur narkokracin, për të ecur të sigurt, si njerëz të lirë, drejt zgjedhjeve të lira. Sipas Berishës, hetimet dhe izolimi i tij në shtëpi janë pjesë e përpjekjeve të kryeministrit për të shuar opozitën. Ne jemi këtu për t'i thënë nga kjo rrugë se Edi Rama nuk ke të ardhme, se vjedhjet tuaja, se plaçkitja e Shqipërisë, se plaçkitja e votës së lirë të shqiptarëve, se pushteti yt mbi krimin, se pushteti yt mbi drogën. Do t'jetë shumë shpejt para gjyqit historisë. Demokratët kanë vendosur të mblidhen çdo pasdite në rrugën pranë banesës së ish-kryeministrit, në shenjë mbështetje për Sali Berishën, por edhe në shenjë proteste kundër vendimit të gjykatës, i cili sipas tyre është vendim politik për të goditur opozitën.